Drejtuesit e Odës së Afarizmit të Kosovës kanë vizituar sot Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina me qëllim të rritjes së bashkëpunimit, krijimit të lehtësirave për studentët e krijimin e vendeve të reja të punës për studentët. Pas nënshkrimit të memorandumit për bashkëpunim mes dy institucioneve, kryetari i bordit të OAK-ut Skënder Krasniqi tha se me anë të nënshkrimit të kësaj marrëveshjeje po hapen rrugët për studentët, të cilët krahas studimeve do të kenë mundësinë të kryejnë edhe praktika pranë bizneseve anëtare të OAK-ut. Ndërsa rektori Naser Saiti falenderoi Odën e Afarizmit Kosovës si dhe theksoi se janë të hapur për çfarëdo bashkëpunimi i cili do të jetë dobiprurës për studentët dhe do të hap rrugët e tyre për ndërtim të karrierës.